Fiton pe kësaj. Atëherë, mirëmëngjes. Fillimisht ju falenderoj për mundësinë me qenë pjesë në këtë emision, po ashtu edhe hapësirën që po na jepni si Young European Ambassadors. Thirrja po është e hapur prej 1 tetori deri me 30 tetor, pra sot edhe nesër vazhdon të jetë e hapur thirrja. Gjithë të rritë të cilët mendojnë që t'i bashkohen këti programi, mendojnë që ka përfitime t'jashtëzakonshme, si në aspektin profesional, ashtu dhe në aspektin organizativ, marrën e pjesë në eventet të ndryshme në Evropë, në Balkan, për shkak se ky si program, do më thonë, është themelu në vitin 2020, nga Komisioni Evropian, për vendet e Balkanit për ndimor, kur flasë për vendet e Balkanit për ndimor, kom fjallën për Bosnjë-Hercegovinën, Malin e Zi, Maqedoninë e Veriut, Kosovën, Shqiprinë dhe Serbinë. Pra, është një program i cili është i dedikum për vendet e Balkanit perëndimor dhe normalisht si program në kupton ndarjen e vlerave të Bashkimit Evropian me vendet e Balkanit perëndimor. Pika, do të thonë vendet e Balkanit perëndimor, po vendet që janë Bashkim Evropian. Po. Do të thonë Rumania, Bulgaria, Greqia janë Bashkim Evropian, edhe Kroacia, këto të tjera jënë pjesë e programit. Është i dedikum për vendet e Balkanit perëndimor, do më thonë për to 6 vendet e Balkanit perëndimor, për tritë. Aktualisht, sa ambasador të rinjë jënë prej këtyre 6 vendeve dhe sa janë veç prej Kosovës? Por realisht, kësi program është themelu në vitin 2020 dhe 3 thirje kanë qenë të hapura nga vitin 2020. Dikon 180 Young European ambasadora jënë bo pjesë e ti programit, por me stadia aktiv jënë dikon rrëth 150. Vetëm në Kosovë jemi dikon 30 ambasadorat ri. Sa pritet me u bo pjesë pas kësaj fazët të aplikimit që mbyllet nesër? Po, ta është, do më thonë, thirja 4 dhe besoj 60 ambasadorat ri du t'i bashkohen rjetit e Young European Ambassador, vetëm nga Kosovë du t'jenë 10. Qka ju mundësën pjesëmarja këtyre ambasadorve, nëse zgjedhjen në mesin e krejt aplikuzve të tjerë, këta 10 ambasador nga Kosova, qka kanë me përfitu? Po flasim për eksperiencë profesionale. Besoj që është një mundësi shumë e mirë për të rritë, do më nga mosha 18 deri në moshën 29 vjeqare, që t'i bashkohen këti programi. Ka shumë eventet të cilat mbahen në Evropë dhe në Balkan, dhe besoj që vizitat studimore të cilat ata mund të realizojnë zbashku me We Balkans, zbashku me këtë program, ata e ndihmojnë në rritin e tyre profesionale, në formimin e tyre, dhe më thonë, profesional dhe organizativ. Po ashtu ata të cilat e dojnë artin, kulturen, ka mundësi që të marrin pjesë, dhe më thonë, në Evropë, në eventet të ndryshme, po ashtu në workshopet të ndryshme, ne organizojme dhe online ko paskohë eventet të cilat ata mund të aplikojnë të bëjnë pjesë të tyre. Cila është një prej eksperiencave gjatë këtyre 3 viteve, a je fillimisht pjesë të gjeneratës të parë, apo je bashku më vonë? Jo, unë jam bashku, do më thonë, tashë 2 vite, jam pjesë e Young European Ambassadors. Unë e si ardit, do më vinë nga komuna e PES, dhe Bashkimi Evropian ka shumë projekte të cilat i kam beshtetur në Republikën e Kosovës, e konkretisht edhe në PEI. Se fundëmi kam qenë pjesë në me projektit e zyres e BES, kur kom bërë promovimin, do më thonë, të projekte të cilat i kam beshtetur zyra BES në PEI. Njërë ndërto ka qenë restaurimi apo transformimi kullës se zënë Elbeut në komunën e PEI-es, e cila kullë gjatë luftës në pranverë të vitit 1999, dëmonë, është plashkitur edhe djegur, ndërsa zyra BES e ka pasë si të rëndësishme që këtë kullë të restauroj, të transformoj, dhe duke i shtu, dëmë thonë, edhe shërbimet e mikpritjes, si kullë në pejkarën citë madhe historike, përshkak që i takon familjes se zë madhe, patriotike, begoli, apo ndryshë Zënelbeu, Zënelushet begolit, po ashtu në PEI, do më thonë, Bashkimi Evropian mbështetet dhe festivalin Anibar, i cilit si vjetë që nën 15 vjetorin në PEI, po ashtu edhe festivalin Jazz Fest, i cilit sot fillan, do më thonë, në mbramje, aty du t'i bashkan gjithë në artist në ndërkomtar, rajonal, dhe i bëjthirje trive edhe trejave, në gjithë Republikën e Kosovës, që të bëhen pjesë, besi që ka biljeta prap në shqitje, edhe të bëhen pjesë të këti festivali, në PEI. Kemi qenë njërës e goni shumë aktiv edhe të qështë e liberalizimit e vizave, mendoj që si tri, si Young European Ambassador, kemi lujt një rol shumë të mirë, përshkak se nga shpendamin gjithë të rritorën e Republikës Kosovës, gjitha qytetet,
Edhe nga kanë ardhur gjitha ambasadorët e rive në Kosovë, kanë qenë pjesë e fushatave sensibilizuese në gjitha komunat ku ata kanë marrë pjesë, duke informuar shtetarë, duke shpendar fletushka të ndryshme për shtetarë, për shkak se kanë pas pyetje dhe konfuzione, domethënë me një anar ku ka filluar çështja e liberalizimit vizave. Kemi pas edhe takim në nivel të qeveritar ku kemi ofruar dhe qeverisë mbështetje si ambasadorë e rive, me sqaru domethënë për shtetarë se cilët janë drejtat por edhe detyrimet e tyre ka shik këtij procesi. Mirë shumë. Çfarë moshe duhet të jenë aplikant? 18 deri në 29 vjeç. 18 deri në 29 vjeç, mundeni më gjetë në Facebook, është We Balkans, W-E Balkans, në gjithë, edhe aty e keni me njerë zhdyp një poshtë dhe sheni faqen e aplikimit të vëdhën të We Balkans. Përfitoni pra shumë udhtime, rjetëzim me ambasadorët e tjerë, edhe ide për projekte tjera, treja dhe për zbatime këtu në Kosovë, apo bëhen disi rjeti i organizatave të bashkimit evropian që janë edhe në Kosovë? Po, thirrja mbetet e hapur dy ditë, andaj ju bëj thirrje gjithë rive, pa dallime të komuniteteve që të aplikojnë. Kriteret nuk janë shumë specifike, është mosha 18 deri në 29 vjeç, të njohin gjuhën angleze, të keni objektiv qartë se pse po bëhen pjesë e këtij programi. Ka dhe kritere teknike, aty e kanë formularin ku duhet të kyçen përmes emailit. Do të thonë janë të dhënat personale fillimisht, emri mbi emri, mosha, numri i telefonit, të dhënat personale, një prezantim i shkurtër, cilat janë përshmërit tua ndaj këtij rrjeti, çka i ofron ti këtij rrjeti, nga kimin e CV-s, po ashtu që është e rëndësishme nga praktika, është se ata kanë përgjithësuar të bëjnë një video një minutëshe, e cila video do të mbetet gjatë gjithë kampanjes, se zhvillohet një kampanjë edhe pas aplikimit, edhe me ato prezantohen para trive. Pastaj organizohet edhe një votim online nga gjithë trit në Kosovë, edhe kjo e demonstron një farforme edhe atë mbështetjen që këta e kanë, edhe si influencer ndoshta të arshëm, se sa vota i marrin ata. Kjo ka të bëj ma shumë ka qeshja teknike edhe prezentim para komisionit i cili do më thonë është profesional në këtë rast. Ok, të më thonë futën aty e kanë aplikimin shumë i thjeshtës, apply now, dalin të faqja e aplikimit. Qka vlenë të seket është se këta të ri duhet vinë do më thonë para prakisht e si shumë gjithë ambasadorët e ri, jenë marrë ma herët me përfatësim, jenë marrë ma herët me qështje konkrete, ju ka interesu kultura, arti, shambull, une si ardit, jenë marrë ma herët, do në jenë bërë pjesë e Young European Ambassador, kom qenë përfatësu si studentëve, gjatë studimeve të mija, kom themelu një organizatë studentore, zëri studentor pej, kom qenë senator, përfatësu si studentëve në senatin e Universitetit Haji Zekan Pej, edhe ju marrë me përfatësim, edhe në shkollën e mesme, me nxënësa, me studenta, do më thonë edhe kjo para komisionit mund të ndikoj, për shkak se shohen se qëllimit është përfatësimi i trive, e ndoshta edhe këta tri që merren me përfatësim, edhe me limit tjera, është një që ta keni, do më thonë, backstage, pak ma të renditun, kjo ndikon të komisioni kur të shohen, se i kontrollojnë edhe Facebookin, edhe Instagramin, rrjetet sociale, gjithaj kontrollojnë komisioni edhe mundet një ndimu më përgjithë. Të më thërë nësa aplikoni, mundet me shkru aty, për shamull e kom ide me bo një qandër të komunitetit në lagën Pezojmë. Masi e përmendë në maherët Talinocin e Muazjerve. Talinoc Muazjerve në Perizaj nuk ka qandër kulturore, dojmë me folë me bizneset aty që janë, ka plot bizneset mobileve dhe krejtë, me thonë, a mundeni me në app një hapsin të vogël që me ardhë të rindë, me i bletë do instrumente, me pas ose do me bo do shfaqe, me kryu klubet ndryshme, jashta shkollore, etjere, etjere. Dykush mundet me thonë, përbojmë një, e kom idejnë, do më thonë, aty një letrë motivuse, me bo një pastrim të kësaj lagje ose minë mbajtje të shkollës, vendosje të kontave të bërlogu, të shka do që ju me ndoni që ka dobi, dhe më thonë, ose që keni pas në angazhim në veqe. Qëka ka ndru për ty të qenërit ambasador? Që është e vetëm para se më bo ambasador i ri, edhe masi që e bo, të tha që ki pas aktivitet edhe para se më bo asë ambasador, po qëka ka ndru që është që të ka kontribu ty njëtë? Si ardit, realisht edhe ma herë që rëtseka jo ma shumë organizim edhe me përfatësim studentor,
Po kur e mbu pjesë e rjetit e ambasadorëve të ri, në kara, do më thonë, në utaku edhe me ambasadorët të ri në vendet e Balkanit. Aty kemi pa ndoshta pak ma shumë qasin që e kanë ata ndaj Balkanit, por edhe ndaj ideve tyre në bashkimin Europian. Kemi pa se si ndoshta në tardhme mundemi me u përball në kuptimin edhe politik, për shkak që shembull ka jea në këtë rast ambasadorët rive në Serbi, në vendet e ndryshme që e kanë këtë dhanën politike, edhe aty ne kemi pa se si në tardhme mundem të i njohë, do më thonë, kulturën e tyre, do më kemi njohë të kulturat e ndryshme, prej vendet ndryshme që s'kena pas ma herët mundësi. Por tashti edhe liberalizimi vizave që kanë ndodhë, kemi shumë ma letë të marrën pjesë në eventet të ndryshme atje, të bomi bashkë me ta, diskutojmë me ta, edhe të shohim se cila është perspektiva e tyre, edhe për vendin e tyre, por edhe për rajonin e përgjithësi. Ka pas ndaj shembull që e ki pa për tyne që ki mujt me repliku edhe në Kosovë, dikush që ka bo ndaj iniciativa, diçka. Zakonisht, këto përplasjet më të mëdha e kena me këta ambasadorët e rinë në Serbi, për shkak se ata ende kanë gjuhën, do më thonë, që e përdorin se Kosova pjesë e Serbisë e tjerë, i bojmë ato reagimet tona, shkruajmë. Edhe si ambasador të rinj në këtë program kanë këtë gjuhë. Fatkeqësisht, ata mundën me thonë ashtu pe neve, sa ata thonë që edhe kosovarët e kanë atë gjuhën që thonë Kosova e pavarur. Pe këndvështrimi të tyre. Ne qenë si ambasador i ri me bëu pjesë e këtij programi për me u integru, besoj që nuk duhet si gjeneratë e re me pas, se s'po besoj që këta shkojnë me çështje politike. Jo, ti drejt, më kujtohet një ambasador i ri në Kosovë e ka përshpërndarë foton e Adem Jasharit. Edhe një ambasador i rive në Serbi e ka padërguar në We Balkans, në Evropë është anku, do më thonë, se na po përkrajmë terrorist dhe tjerë e tjerë, me këto foto edhe aty fillon përplasja pastaj. Edhe ata me gjuhën e tyre, Kosova pjesë e Serbisë e tjerë, edhe na reagojmë, edhe i shkrujmë, edhe i thojmë se kënë duhet kjetë pjesë e rjetit ambasadorëve, ki drejt, ato e reza që ka pëthu. Po këtu është edhe ajo pak përplasja në kuptimin e ambasadorëve të ri, edhe normalisht se ti, edhe e shtonë ato aftësitua në tardhme që kënë në ki për balë, për shkak se të rritë ju e denis në Serbi, në libra të tyre shkollore mësojnë që Kosova pjesë e Serbisë. Sot ndoshta atje është duke unë bajtë mësime dhe ata mësojnë se Kosova pjesë e Serbisë. Edhe e kanë ato, ata nuk mundën me ndyshu. Për ndoshta diplomatikisht, si ambasador të ri mundën me ndiku të kjo me zbetë ta. Po ju me shduk. Mi vetëdisu. Mi vetëdisu. Mu vendos dialog. Saksisht. Pes vendet e tjera, qëfar qasje kanë dhe Kosovës, këtu po e thëmë për Shqiprin, po e përshin këtë pesën, edhe pse për Shqiprin e din qëfar raport e kemi, po për vendet e tjera. Po qëka është e mirë, se shembul primalit zi, ambasador të ri, ti takoni dhe Shqiptarë. Për shkak se atje jetuin Shqiptarët. Në Maqedoni, ka ambasador të ri që nuk kënë Maqedon, po vini edhe ka edhe shqiptar. Apo kupton, edhe ku të bëhemi zakonisht e dominojmë skenën edhe në për evente atje, për shkak se ju e dini, domethënë Maqedonia një pjesë shumë e madhe është shqiptar, Mali, Zi, besa një pjesë e Serbisë. Në të vegjë përshiva Bujanovci, ata kanë drejt të rritë atje me aplikun këtë program. A ka nacionalitetet tjera prej Kosovës? Që janë ambasador të ri? Po ka edhe Bosnjak, që kanë marrë pjesë, po këtu i bëj thirrje gjithëve të rive në Republikën e Kosovës, pa dallimi komuniteti bosnjak, rom, mashkali, serb, gjithë domethënë që të bëhen pjesë, të aplikojnë dhe të bëhen pjesë e këtij programi. Okej. Mirë shumë pra. Edhe një herë hini në We Balkans në Facebook, edhe aty i keni mënyrën që është më apliku, nëse e keni ndonjë fëmijë ose dikon që jeni që i ka prej 18 deri në 29 vjet, edhe don mu angazhu, i bjene edhe më udhëtu, më rjetë zu me shtetet tjera, me përfitu për i përvoja dhe tëne, me zbatutin ndoshta dhe projekte të organizatave të ndryshme në kuadrë të projekteve evropiane, kështu që e bën një farë ndryshimi ka gjatë madhë kësa, në në di prej vetës, do më thonë kampet, udhëtimet, rjetizimet, workshopet, punëtorit, më kanë ndiku shumë njëtë që me njësë shumë punë të reja dhe iniciativa të reja dhe me pasë si pasuri këto. Kështu që mundet me andru jetën kërejtë, dhe më tonë nëse një ri që është një të shpia që s'pëdin që a me bo me tardhmen, ose s'pishkom fakulteti, s'pipëlqen, ose diçka e tilë, mundet me gjithë kejtë një dritë të rejtë, dhe më tonë nëse i bashkan gjithët ambasadorve të ri. Ardit, shumë faleminderit. Erës të përmëshe. Faleminderit shumë për mundësin. Dhe 22 vjetë i ki. Po, aplika. Ti më kërave me apliku, me shvizu thirën dhe dy ditë, unë bo pjesë e programit. Shumë faleminderit, Ardit, faleminderit për këtë këto informacione dhe faleminderit për në fakt
këtë ljobimin që po e bëni edhe për gjeneratat e tjera edhe të tjerë që edhe për këtë dy ditë më u bë pjesë e kësaj përvoje. Faleminderit shumë për mundësinë, Erza. E kurimi të falë.